Krejt ata që po shfaqin urrejtje maksimale ndaj bashkëkombasve tanë, krejt më bojnë foto me ta dhe ai pi shfaq. Unë ja u çova fotot, video në fakt, jo fotot, të Enveri që ka thonë për djalë temin, që kam theksuan edhe ta argumentojnë ata dhe le ta marrin guximin cili e pagëzoi dhe çfarë pagëzimi ka Enver Çoçaj, Enver Muti. Ja, mos është fyrje. Po fyrje, po ai nuk është fyrje heq, sa i mas pore nuk është njeri. Edhe asnjë nuk duhet me reagu me thonë unë e kam pagëzuar. Po është një problem këtu te kisha jonë. Krejt priftat janë pafajshëm, krejt janë të mirë. Po ata janë peng, sikur Vetëvendosja që janë peng e Albinit, qashtu priftat tonë janë peng Dodës. E çka ki me Dodën burrë, qa, diçka ki naj problem kështu personal apo çka? Po jo veç kam personal, kur gjë, po është... A të ka ndihmu për djalën, duket dhe ke po? Po çfarë ndihmu mi baj derën s'ta çel, po duket ti sa mendjemadh, sa mendjemadh është ai. Po çfarë? Çka ke kërku nëse s'ka bëj diçka e ke thonë edhe në emisionin e parë me çu në Itali dikun djalin edhe. Unë e kam pas insistimin tem me çu në Itali edhe ai ka mujt përmes Caritasit, përmes titullit vet që e ka me çu në Bambini Gjezu në spitalin e fëmijëve në Rom, pranë Vatikanit, po jo mërë çfarë t'ja ti s'ja nin heq, ai se ka gojlën e fëmijëve, ai përkushtimin e krishterë, që ka pas Jezu Krishti se ka, se që të teni diçka që i ka nimu dikujt, ai e ka veç luksin, e kanë villën luksoze në Velipoj. Kush? Qata. Kush janë qata? Doda? Po Doda, me ekipën e vetë, po... E pse villën, do me thonë, ti po pretendon që këta jenë pagu prej dikuj për me bo këtë lëvizje? Po pse po shkojnë ata? Pse i kanë qitë fotot? Ata kishin edhe fotot tjera, unë kur ina mi këqyrë, kishin fotot tjera që ishin shkon në Novi Sad, dhe kryeministri i Serbisë shkon për skej tyne. A i kom thonë me shku? Duda? Duda pra, në Novi Sad. Sa po shkishin, e kishin posi, si Barilev me shku atë këtejna. E ti do me thonë se është akuzë e rëndë, Gjon, do me thonë ti po pretendon që ata po paguhen për me bo qëtë lëvizjen e... Po nëse s'paguhen, pse kjo përçarje s'u konë ma herët? Pse s'ka pos këse? Qëre, edhe kur u maru katedralja, aty këtu ka dol naj zonë. Edhe kur u maru kisha në Llaposhnik, aty këtu ka dol naj zonë, po nuk u konë përçarja në qitë nivel. Pse s'ja vnaj gurthemelin dje? Pse s'ja vnaj? Ka dështu. Ai momenti që e ka po që ka dështu para masës, para popullit vet, ai duhet me dalë me kërku folje, edhe është në një... Po e tha në një farë forme të këtu të mesha që e mojtin në katedrale, tha që ne jemi vlezër me shqiptarët e islamizume kështu. Në një farë forme tha. Qirin ai që shqenë të kjem, po kryva i film, po kryva i film, nuk kthehet të prapë ma. Secili n'drejtën e vet. A kanë të drejtë sipas teje me ndërtu ata në kisha apo jo? Sipas teje. Po ka mërë kisha boll, që ka kisha në Mitrovicë, që ka kisha në Prishtinë. Po s'janë mërë të kishës ata i mus Musa kish thonë shkeni e zezë mi vra mi kall me atë Po çfarë i kishës ai? Ai me kon i kishës nuk thotë qashtu. Ai një bubrrec nuk thotë me kall me benzinë me acid e le më njerëz të gjallë. E pse po do me bo ai atë kishë? Po, a di ku a problemi o vëlla? Problemi është shkurt shqip. Duhet mu zgju nga gjumi luftëtarët shqiptarë të besimit katolik që në konë në UÇK. E me shku me t'ja ngjitë për fyti. Mi thonë... Kujna? Dodës mërë? Kujt i thuti braća? Prej kurit jem na vllezër me ortodoks? Hajde me Kroatën dhe me Sloven jemi, janë dy republika të Jugosllavisë katolike. Ato janë të parat që kanë kërku shkëputje. Pastaj kroatët në Bosnjë kanë votuar në referendum për më shkëput edhe Bosnja. Pastaj dihet mirë filli kontributin Nënës Tereze kur e ka lut Clintonin me shpëtu popullin e Kosovës. E vërtet. Në video originalit në Andan Merovcit. Këto dihen këto kontribute. Quhet tash një palaq edhe krejt këto i qet bërllok. Do të më çu luftëtar shqiptar besimit katolik, mi shku, mi kërku llogari për videon ku ju thot vllezër edhe për vizitat në kryeqytetin serb. Nuk kam nevojë unë si bujk, si punëtor, me marrë këtë barrë, me më pyt ti si po. moderator, kurse ata heshtin, heshtja është miratimi së keqës. Dhe miratimi i kësaj, sepse ata kanë dështu, e të fajsojnë tash mu, e le të shkojnë le ta vëndojnë gurthemelin. Le të shkojnë. A po thu që s'bon ta e kish? Kurrë për jetë, unë garantoj. Kurrë për jetë. Janë dy sene që s'ndodhin kurrë. Që kjo shka e ka premtu kjo me përçarje s'ndodhë në rrethana normale, ata i kishin nimu me ndreq. Edhe... që po rren Albini kena me ndreq xhaminë e Ibrit. Dy i ndreqën, i ndreqin gjitha që të dyja. Edhe dy unë i ndreqi vetë, volontarisht. Mm -hmm. E çka kini mesazh për, për vëllezërit e tu musliman, po edhe, edhe të krishterë? Une e kam shkru një status si reagim, se më kanë lodhë të më shkru në privat, lloj, lloj palaço. Po dhe se edhe, edhe për mua, edhe mu më kanë shkru shumë, po menojnë që ti je musliman, e po del po fol në emër të krishterëve, gjë që s'është e vërtetë o burrë. Ose po menojnë që na po të pagujmë, ku nuk e di po çka kanë. Po ata kanë problem me tru, se ma s'pari, ma s'pari, ata nuk janë kërka. Dhe i përsëris, ata du të me zgjedh, ose janë për bashkëjetesë që nuk ka.